Unë jam Lidita Nikolla, që kam mbaruar me rezultate shumë të larta arsimin e mesëm. Para 34 a 5 viteve, kam zgjedhur jonë dëshira ime dhe kam deklaruar gjithmonë, nuk është se kam thënë në një gjë tjetër, që unë kam dashur të bëjmë mjeke. Dhe ju e dini që në ato vite, po mos kishe një mesatare shumë të lartë, nuk shkoje në universitet, zgjodhi partia degën e matematikës. Ska qënë kur prirja ime, kam tentuar madje edhe të largohem nga universitet për të transferuar dyku tjetër, u bëj pa mundur, mbarova ato universitet, një mësuse nderuar, kam 32 vite që shërbej, mbas mbarimit universitetit, një super universitet tjetër me nder dhe krenari dhe nëse tani unë do të thonin, vjo një universitet, do të zgjidhja matematikën. Një kjo. Dhe dyta, e dashur zonjë, e di fare mirë se je deputete në një territor ku unë kam qenë kryetare njësie bashkiake dhe di fort mirë se çfarë përfaqësoi unë në kuptimin e votave, në mbështetjes, punës, modestisë dhe të vërtetës.